Përshëndetje. Jeni me mu Danin. Si çdo herë, edhe pas shumë kërkesave që kanë bërë komente si me bërë reçelin e kumbullave, se po kemi shumë, s'po kemi shumë ju bërë. Unë du me adhon një loj, e kom bërë para një vit e gjysme, po më duhet s'po e shohin ma, pra atë arsye ka herë po më duhet me i përsërit recetat. Reçelin në e bëj shumë të thjesht, që nuk dëmë shumë punë. Ka, do më thonë, të ashtu li farë loj mënyra. Edhe, këtu i kam tash. Edhe, i mbushim të gjitha. Nga një luga, së gjusë me luga, nuk i hedhën edhe shumë, varët ndirisa në zanë kështu. I mbushim rem deri sa të kemi kumbulla. Edhe tani i fusim në furrë për 10 deri në 15 minuta në 280 gradë. Tash mbushim komplet tepsinë. Edhe ja tash. Unë do të vonë ja modelin që shkoj bo, ju tani dy fishojnë gjithmonë. Edhe tash i fusim furrë për 10 deri në 15 minuta, në 280 gradë, domethënë maksimale. Edhe këto zbuten, edhe bëjmë si lloj reçeli, e shohim tash. Edhe që tash jenë përfundu. Unë i kom lënë për 20 minuta, sepse kanë qenë 5-6 copa me të forta pak, për atë arsye. Ja. Edhe tash i marrim edhe i fusim në një tegull. Tash shikojmë. Tash i servojmë një herë me një pjatë. Kanë shu edhe langon. Ja. Që kjo është kryesorja. Ja, kështu. Edhe këto janë të gatshme. I fusim në një tegull, e mbyllim dhe e lëmë për 24 orë. Dhe mbas 24 ore ose mbas 48 ore mundeni me i përdor ose mundeni edhe me i fut në frigorifer. Ja, kjo ishte një lloj reçeli, po jo reçel që e bojshin gjyshet tona. Kjo është pak më e lehtë, për atë arsye e bona edhe që mja udhon me pas edhe ju më të lehtë. Kalofshi sa më mirë, mos harroni subscribe dhe follow në Instagram Kuzhina Djalit, po ashtu edhe në TikTok, se jam aktivizuar dhe andej. Faleminderit shumë, shihemi në recetën e radhës.